Vaznia duhet të shpejtojë përnisjen e punës për sezonin e ri dhe natyrisht nuk duhet mbajtur shumë mendja tek çështja e privatizimit. I këtij mendimi është ish futbollisti sa Elvin Beqiri, që në një prononcim për televizion Rozafa shpjegon rëndësinë që ka privatizimi i klubit, por ndërkohë mendja nuk duhet mbajtur vetëm aty. Me informacionet që po dëgjojmë, punët janë duke shkuar mirë. Shpresojmë që të realizohet një gjë e tillë me privatizimin e klubit. Gjithsesi kjo merret për të punuar në vazhdim sepse don kohën e vet, kuptohet, por edhe kohë shumë nuk ka sepse edicioni i do të fillojë së shpejti. Shpresojmë që ekipi të reformatohet dhe të ketë objektiv që të dalin sa më shpejt në kategorinë superiore vitin tjetër. Ditët e fundit ndërkohë kanë qarkulluar shumë emra trajnerësh, të cilët janë shprehur të gatshëm për të marrë drejtimin e Vllaznisë, një ndërtor dhe emri Beqirit, vetë ai në prononcimin e tij, le të hapur një mundësi të tillë, por gjithnjë nëse ka një projekt serioz nga ana drejtuese të klubit. Vllaznia ka është një emër i madh, pavarësisht se është ndodhur në një ligë më të ulët, emri mjetet i madh. Prandaj edhe dëshira e shumë trajnerëve është që të jenë pjesë e këtij klubi. Por kërësoja që bëhen disa veprime tjera për para se gjatë trajnjeri, sepse nuk ka qalu me me jenë të trajnjeri kjo punë e klubit, pra marvajtjes, kështu që mendoj që duhet të zgjidhen disa halkat e tjera, pas taj të kalen të trajnjeri, kërëna kuptohet që është nërë për gjithë këndë, për gjithë trajnjeri tjetë pjesë e këti klubit. Unë e kam thënë edhe ma përpara, është një knatësi shumë e madhe, sepse dhjetë është qyteti jem, është vendi jem dhe normal atmosfera është shumë e madhe, po ashtu edhe përgjegjësia shumë e madhe, pavarësisht se vendi ku është ekipi. Por shpresojmë që të bëhet diçka e mirë, një projekt, një riorganizim të këtij klubi, pse do të me knaci do ta pranosha. Beqiri thotë se planet për skuadrën e sezonit të ri duhet të fillojnë të bëhen, por në fakt deri para korrikut kjo gjë nuk do ndodh. Megjithatë Vllaznia nuk duket e vonuar, sepse kampionati nis në shtator dhe deri atëherë ka mjaftueshëm kohë në dispozicion për të bërë gati skuadrën.